الحمد لله الذي قال في كتابه الكريم: إنا كفيناك المستهزئين. والحمد لله الذي قال: إن شانئك هو الأبتر. نحمده ونستعينه ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، ونصلي ونسلم على رحمة محداه الذي بعثه الله رحمة للعالمين، خير من صام وقام وطاف بالبيت الحرام، نبينا محمد صلى الله عليه وعلى آله الطيبين وأصحابه الغر الميامين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله، أرسله الله تعالى بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. اللهم فلندرويم بريتين ديهم مشير ذو زيم كركويم. اللهم فلندرويم كنا بري بيستارت أمتي محمد صلى الله عليه وسلم، umeti më i zgjedhur dhe më i mirë që ka ecë mbi tokë, umeti mesatar i cili ka me qenë dëshmitar për umete tjera, për popujt e pejgamberve tjerë. Bi pejgamberin ton Muhammedin sallallahu aleyhi ve sellem salavat e dërgojmë. Ai është mëshira e dhuruar, krijesa më e mirë që ka agjeruar, që është falë, që ka bot tavaf. Ai është njeriu të cilit i takon flamuri i falendërimit në ditën e gjykimit, pozita më e lartë ndërmjetësimi. Muhamedi sallallahu alaihi wasallam është njeriu të cilit do t'i hapen dyert e xhenetit, edhe do të jetë i pari që do të hyjë në xhenet. Salavatu rabbi wa salamuhu alaihi, paqja dhe bekimet e Allahut qofshin mbi të. Të nderuar vëllezër, ne si besimtar e kemi pjesë kryesore të dëshmisë tonë, shahadetin se përposa që Allahu është i vetmi Zot që meriton të adhurohet, edhe dëshminë se Muhamedi alayhi salatu vesselam është robi dhe i dërguari i tij. Këtë dëshmi ne e përsërisim, por kjo dëshmi nën kupton edhe disa obligime që i kemi ndaj Resulullahit sallallahu alaihi wasallam. Allahu subhanahu wa taala e ka dërguar Muhamedin sallallahu alaihi wasallam si pejgamber i fundit, me të cilin është plotësuar dhe ka përfundu shpallja hynore për Allahut për njerëzimin. Po ashtu, ajo është vula e pejgamberis me të cilën ka përfunduar kontakti mes qiellit dhe tokës. Allahu subhanahu wa ta'ala e ka zgjedhur Muhammedin sallallahu aleyhi wa sallam nga fisi me prejardhje më fisnike. Po ashtu, e ka bërë që të dallohet me moralin e tij qysh në fëmijëri. E njihnin me emrat Es-Sadiq El-Emin, Sadik ai cili e flet të vërtetën çdo herë, besniku i cili dallohet në besnikri, i cili ishte i drejtë. Prandaj Allahu subhanahu wa taala e bëri që pejgamberi fundit të jetë njeriu më i dalluar dhe krijesa më e veçuar në këtë botë. Ne si besimtar e kemi obligim të dëshmojmë se ai është pejgamberi fundit. Po ashtu, në të njëjtën kohë kemi obligime ndaj tij, duke besuar në çdo gjë që na ka sjellë Resulullah sallallahu alaihi wasallam. Sepse ai nuk flet nga hamendja, përposa asaj që Allahu subhanahu wa taala e shpall. Po ashtu e kemi obligim ti zbatojmë urdhrat e tij sa kemi mundësi. Sepse urdhrat e tij janë në realitet dhe realisht urdhrat e Allahu subhanahu wa taala. Ndalesat e tij janë realisht ndalesat e Allahu subhanahu wa taala, të cilët na i ka kumtu neve në përmjet Resulullahi sallallahu aleyhi vesellem. Po ashtu, obligim kemi ndaj Resulullahi sallallahu aleyhi vesellem që ta adhurojmë Allahun ashtu si na ka mësu, ashtu si na e ka tregu më njërën se si adhurojt dhe madhurojt Zoti Gjithësis Gjelle Shanhu a Gjelle Gjelaluhu. Ata të cilët e ndjekin sunetin e pejgamberi sallallahu aleyhi vesellem janë shembulli më i mirë se si duhet me qenë një musliman, një besimtar i cili nështrohet Allahu Gjellëshanu e Gjellëgjellalu. Të gjithë jemi të vetëdishëm, edhe e kemi pa rastin e asaj mjeke e cila ka qenë robruar tek musliman për disa vite,
se si kthehet duke e pranuar Islamin. Në letrën e saj, ajo tregon qartë se shkaku ka qenë sjellja e muslimanëve, të cilët në disa raste tha, i jepnin përparësi, më jepnin përparësi mua para vetes së tyre. Asnjë nuk kam pas dhunë. Asnjë kam pas diçka me të cilën e kanë cenuar sigurinë time. Më kanë respektuar si grua, më kanë respektuar si nën, si motër, të cilën e kishin në kujdes. Prandaj, ne si musliman, nëse dëshirojmë që në mënyrën më të mirë ta përfaqësojmë Islamin, ta tregojmë se çka është Islami, është duke ndjek sunetin e Muhammedit sallallahu alaihi wasallam. Prej obligimeve që i kemi ndaj Resulullahit sallallahu alaihi wasallam është edhe dashuria ndaj tij. Thaubani radhiyallahu anhu e donte shumë Resulullahin sallallahu alaihi wasallam. Një ditë erdhi pasi që i kishte ndryshuar ngjyra e likurës dhe duke i brengosur dhe i mërzitur te Resulullahi sallallahu alaihi wasallam. Muhammedi alaihi salatu wasallam e vërejti këtë dhe e pyeti çfarë ka ndodhur. Ka thonë, nuk kam ndonjë smundje apo ndonjë der tjetër, o i dërguari Allahut. Por shkaku është se isha larg teje për një kohë dhe më u përmallova për ty. Pastaj më kujtua ahireti. Më kujtua se në ahiret ti ki me qenë në gradat të larta, në pozitat të larta në xhenetet. Dërsa unë o t'jem ose më poshtë, ose Allahu s'ka me botë, moshme që unë të hynë në xhenet. Prandaj u mërzita dhe u prengosa. Në ato momente Allahu gjeleshanuhu e zbrita jetin ku Allahu gjeleshanuhu thot وَمَنْ يُطِعِ اللَّهَ وَالرَّسُولَهُ فَأُولَئِكَ مَعَ الَّذِينَ أَنْعَمَ اللَّهُ عَلَيْهِمْ مِنَ النَّبِيِّينَ وَالصِّدِّيقِينَ وَالشُّهَدَاءِ وَالصَّالِحِينَ وَحَسُنَ أُولَئِكَ رَفِيقًا. E kush i bindet Allahut dhe të dërguarit të tij, domethënë kush e respekton urdhrin e Allahu xhaleshanuhu, urdhrin e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, të tillët do të janë me ata, të cilët Allahu i ka begatuar prej pejgamberëve, prej besnikëve, prej shahidave dhe njerëzve të mirë. Këto janë kategoria më e mirë dhe shoqëria më e mirë në xhenet. Prandaj kur erdhi meleku i vdekjes Resulullahit sallallahu alaihi wasallam, ai kishte mundësi me zgjedh apo vdek apo me vazhdu jetën. Ai tha ilal rafiqil a'la, drejt shoqërisë më të mirë. Kush janë shoqëria më e mirë? An-nabiyin was-siddiqin, pejgamberët, besnikët, dëshmorët, shahidët dhe njerëzit e mirë. Prandaj dashuria jonë dhe Resulullahi sallallahu aleyhi wasallam. Cila është mënira ma e mirë se si në e shprehim respektin dhe dashurin dhe jonë dhe Resulullahi sallallahu aleyhi wasallam. Me siguri që mënira ma e mirë është ku ne veprojmë si ka veprua Resulullahi sallallahu aleyhi wasallam. Prandaj, Allahu subhanahu wa ta'ala e dalloj të dërguar në ti, e bëri që të jetë bartës i flamurit të falenderimit në ditën e gjykimit. Dërmjecuës i cili ka me ndërmjecu për krejt njerëzimin, që të fillon dhënja e llogarisë. Dhe kjo është meqam Mahmud, vendqëndrimi i ladhruar që Allahu ja jep. Po ashtu, Allahu ja ka premtuar Resulullahit sallallahu alaihi wasallam el wasila, e cila është pozita në xhenet, e cila nuk i takon askujt përveç Resulullahit sallallahu alaihi wasallam. Muhamedi sallallahu alaihi wasallam, si të mos e duam dhe të mos e respektojmë, kur ai ishte ai brenga e të cilit kryesore ishte që Allahu ta fal popullin e rreth. Lutja e tij e shpesht ishte Allahumma ighfir li qaumi fa innahum la ya'lamun. O Allah, fale popullin tim sepse ata nuk dinë. Muhamedi sallallahu alaihi wasallam ishte modest, ashtu që njerëzit nuk e dallonin në mesin e ashabëve. Kush e takonte e respektonte atë. Kishte frikë respekt nga qëndrimi i Resulullahit sallallahu alaihi wasallam. Kush jetonte me të një kohë të gjatë e donte edhe shfaqte dashurinë ndaj Resulullahit sallallahu alaihi wasallam. Muhamedi sallallahu alaihi wasallam, nëse pyet për adhuruesit, ishte i pari në mesin e tyre. Natën e kalonte në ibadet, ditën e kalonte në ibadet. Edhe i thoshte Aishës radhiyallahu anha, "Afala akunu abdan shakura?" Pse të mos bëhem rob falendërues? Nëse pyesin për dietart, i pari i tyre ishte Resulullahi sallallahu alaihi wasallam, i cili thoshte ene a'lemu kum billahi, une mësë shumë ti prej juve di për Allahun gjeleshanu, wa etkakum lehu minkum, dhe aj që mësë shumë ti frikohet dhe ka takva lëk ndhe Allahu gjeleshanu wa gjele gjelalu. Po ashtu Muhammedi sallallahu alaihi wasallam i respekton të më të moshuarit, po ashtu kishte mëshirë ndhe atyre që ishin me të vegjit.
Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem nuk priton të që ti përshëndes me selam edhe fëmijët. Prandaj edhe shpesher i pyes të përbrenga që i kanë. I veçon të gjinin femrore me këshila. Çdo gjuma, pas gjuma i këshilon të. Edhe i jep të këshila gjinin femrore, duke mos e anashkalu një pjesë të rëndësishme të shoqëris. Prandaj, ishte thirësi më i mirë në rrugë të Allahut, i cili thoshte, kul hadhihi sebili, thua jo Muhammed, kjo është rruga ime, edu ila Allahi ala besire, i thras njerëzit të kallahu, nuk i thret asë një ndonjë grupacion, asë ndonjë qështje tjetër, për është të kallahu gjeleshanu, ala besire, më argumentet të qarta, më argumentet të qarta, që i vim për Allahu subhanahu wa ta'ala, o subhanallah, dhe i madhruar, dhe pa të asnjë mangësi është Allahu, wa ma ene minel mushrikin, dhe une nuk jam për atyre që jenë politeist. Pra ndaj të ndërruar vlezër, ne duat të dhuam këtë pejgamber, i cili, gjdo kush kishte mundësi me u taku me to, edhe me bisedu me to, nuk ishte i vequar dhe i mbrojtur nga truprojet në palatin e vetë. Për kundrazi, në biografinë e ti thuhet se asnjë ditë nuk ka munguar nga populli vetë Muhamedi sallallahu aleyhi vesellem. Gruaja e moshuar, kishte mundësi me ka për dore dhe me hecë në ndonjë sokak të Medinës për me atregu brengën dhe ato çështje që ka, kishte nevoj që t'ja tregon. Prandaj, kur ftohej, edhe tek i varfur i përgjigje, thot pejgamberi sallallahu aleyhi vesellem, nëse më thirr dikush, edhe në thundër, thundra e dini që ka është koma e kafshës, edhe s'ka tjetër për me më fruhë si ushqim, përveç asaj thundrës do t'i përgjigje. Te kaj nuk ishte dallim mes atij që është i pasur dhe i varfur. A i cili ishte familjes së njohur, apo i cili ishte familjes më pak të njohur. Të gjithë të ju përgjigje Resulullah sallallahu alaihi wasallam. Prandaj, Muhamedi alaihi salatu wasallam, tërë jetën e ti, e la hapur, transparente, nuk fshehi asë një pjesë nga jetëa e ti. Prandaj, aj e la tërë jetën e ti që njerëzit të shikojnë se si ka qenë, dhe të veprojnë ashtu si ka veprua Resulullah sallallahu alaihi wasallam. Nëse dëshirojmë që t'i afrohemi Allahut, dhe nëse dëshirojmë që t'i shmangemi dhe të largohemi nga rruga e djallit të mallkuar. Sot, ne jemi dëshmitar të një fushate, e cila në emër të lirisë së shprehjes, bëhet kundër Resulullah sallallahu aleyhi vesellem. Allahu në Kur'an thot, inna kefejnake el mustehzin, ne të mjaftojmë ty kundër atyre që talen me ty. Allahu thot, ati mjaftojmë, Muhammedi sallallahu aleyhi vesellem i mjafton Allahu kundër atyre që talen me të. Po ashtu thot, in në shani e ke, hua lepter. Me të vërtet ajë që jetë në qmon, të përbuz është ajë që është farësosur, që nuk kam e mbet asë një gjurën prej ti. Këte e garanton Allahu subhanahu wa ta'ala. Dhe tyra jonë është po ashtu, të mbrojmë Resulullah sallallahu aleyhi vesellem. Edhe gjdo kund ku kemi mundësi me mbrojt në derën e ti, e kemi obligim me fjalë me mbrojt. Nga se tjetër mundësi nuk i kemi. Mundësi tjera jo në dorë të shtetit. Shteti është ai i cili e dënon atë i cili tallet me Resulullah sallallahu alaihi wasallam. Nuk është kjo në dorë të individëve. Kjo është në dorë të shtetit, i cili e ka për obligim me dënu atë që tallet me Resulullah sallallahu alaihi wasallam. Por të tjera jo është, siç e thash në fillim, që ta tregojmë sunetin e Resulullah sallallahu alaihi wasallam me vepra, me fjalë, duke jetësuar modelin e ti që na i kalon. Na kalon në rrugë të drejtë, të ndriçuar, në të zinë nuk ka dallim sa është dita, është natë. Pra ndaj të nderuar vëllezër, nëse ne nuk kemi mundësi me bë asgjë, së paku të mundohemi që njerëzve t'u ofrojmë këtë model të jetës Resulullah sallallahu aleyhi vesellem. Dhe në këtë mënyrë, edhe ata që nuk kanë gjenë musliman, do të shohin se ku është bukuria islamit, ku është mirësia e islamit dhe ku është mirësia e Resulullah sallallahu aleyhi vesellem. Ata të cilët talën, ata të cilët e marin guximin që me e përmen në konotacion negativ Resulullah sallallahu aleyhi vesellem, ka kush meret me to. Allahu subhanahu wa ta'ala e ka garantuar. Prandaj, si përfundim të kësaj hutbeje, do të atregoj rastin që i ka ndodhë vetë Resulullah sallallahu aleyhi vesellem. I cili kur ka qenë duke ecë me Aishën radiallahu anha, Jahudit, qifutët, hebrejnët, i kanë thonë, esamu alejke, vdekja qofë mbi ty, duke e devijuar për shëndetin islame, e cila është esselamu alejke. Pejgamberi sallallahu aleyhi vesellem ju thoshte, wa aleikum.
This Aisha chatha, wa alaykum al-la'natu was-samu wa kullu shay'in. Imalkon Aisha, Peygamberi sallallahu alaihi wasallam i tha, mos e pra ashtu Aisha, se prej tyre nuk pranohet, ndërsa prej neve pranohet. Atë lutje që e keni bojë në kundër Resulullah sallallahu alaihi wasallam, me fjalën wa alaykum dhe mbi juve qoftë ajo, ka përfunduar çështja. I është kryer atyre ai mallkim dhe ajo fyerje që ja ka bërë Resulullah sallallahu alaihi wasallam. Shikoni dhe mendoni se si ka vepruar Resulullah sallallahu alaihi wasallam me ata njerëz që në Medinë, në qytetin e Resulullah sallallahu alaihi wasallam, janë tallë me të. Prandaj të mos e harojmë këtë ditë. Pa i shtuar alama te për salavatet bi Resulullah sallallahu alaihi wasallam dhe pa ja përkujtuar vetë vetës detyren dhe obligimin që ta ndjekim rrugën e Resulullah sallallahu alaihi wasallam. Paqja dhe bekimi Allahu qofshin mbi të. Barakallahu li wa lakum fil Kur'an il Kerim wa nafa'ani wa iyyakum bima fihi min al ayati wa dhikri al hakim aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum min kulli dhanbin fastaghfiruhu innahu huwa al ghafurur rahim.